Pas një lidhje 10 vjeçare, Gresa Behluli ka dhënë fond beqariz. Me këtë rast, ajo ka organizuar kanagjeqin ku tëftuara ishin shumë këngëtare nga estrada. Se si shkoi mbrëmja, kush ishte e praneshme, çfarë tham familja e saj para kamerës sonë, dhe cilat ishin emocionet e Gresës, të gjitha këto detaje i kuptoni në materialin e radhës. Po më pëlqen atmosfera, akoma s'ka fillu, po duke që do të postarton mirë. Mirë shumë të kolegja ju në shkurtja, që për zemërsisht, në emër gjithë familjes Mustafa, i uroj nga zemra Shkurtës edhe Ajrushit martesën e Gresës. Gresës i uroj gjithë atë mirat njëti, inshallah ka fat, shëndet e suksesis e gjithmonë. Po ndihem shumë mirë në mesin e krejt kolegve, edhe për martoj në mesin tonë. Shkurtës edhe Ajrushit i uroj martesën e vajzës, Gresës i uroj gjithë atë mirat njëti. Po më tregoni çfarë dhurat i keni sjellë sot? E kemi sjellë një dhurat që kena mendu që është modeste për Gresë. Cëla është ajo? Mbyllon. Nuk shihet. Për ato e kemi lënë mbyllon. Shkurtës urime martesa vajzë sigurisht. A Gresës krejt mirat e botës i shala, plaket me burin e vetë, me dashuri, me shëndet, me vullnet. Unë e gjithmonë thëmë Gresës, i kisha uru, qëka i kisha uru vetës. U të rashikot. Gresës urime, shëndet, fat dhe gjithat të mirat njëtë për ta i shola. Shumë mirë po kalojmë, faleminderit Shkurtës që na kaftu në këtë gazment familjar. E Gresës i urojmë krejt ma të mirat. Gresën, Gresë, që shponi është apo ki emocione pak para se me dalë po është të musafer? Me thënë drejtën, deri tash jo, se unë paka shumë komë dhe eksperiencë me dasma. Po, s'ko ka letë që mi martu tjertë si vetën, kështu që jam kogja emocionume, në është ta diri t'hyta një kalon. Prej një që dërin dhe i co e në emocionet të tua? Shtatë. Po. Okej, të regëm, që ka me pas dveçant kjo nata e kena gjegjit sët? Dveçant ka me pas një kongë premier që e kena me mamin bashk, është për cildja e vajzës, kështu që lidhe ta mamë dhe me rastin tonë sëtë. Që ajo është e veçanta dhe tjetra është që po martona, hera parë. Po njërë që po martosha, po mërzitës që kemi lënë të shpisë? Jo, normal është një ndjenjë pak që natyrisht që të malëngjen, po kanë ndryshu që qërkonat, nuk është si ma herët martisa, edhe mamin e këm shumë ofër, i kam vetëm 5 minuta largë shpisë me mamin edhe burin, kështu që mirë është. Plus që është një lidhje e gati se 10 vjeçare me burrin tim të ardhshëm, kështu që është një kurorëzim i dashurisë tonë mas 10 viteve. Pse ka gjatë? Po, ja kom njësë pak e re, edhe u dash pak me pritë, jo karriera, kështu. Të regëm kush është për kujdes për ty sot edhe saj për këtë fustanave, a kime veshë edhe fustanave tjera, kam e qenë veqë kërë? Kam e veshë fustane, kam e veshë një velo, kam e veshë edhe disa veshje tradicionale, edhe për mu është për kujdes Studio Sebi me stafin e saj, këtë fustan fjolla Nila Official, e tjera dhe tjerë mandejt Valdrinit, Zonja Kimete Haji Murati, është një mix i stilista matë mirë tonë. Tash që veç është të ndovë këna gjegje, dhe shmë shpejt vjene dhe dasë, ma të regëm a i kërapi shmë që i ke hiksoj puna jo? Jo, pak me organizimin e kështu është një stres, po jo pishman asë njëherë. Për detoje tjera këna mu poa prapë në dosëm, edhe shkna që sonë të shjoje edhe pa emocione. Faleminderit shumë edhe ju e që keni ardhë edhe shpresoj që keni mi kalu mirë edhe ju edhe na. Mas pari, du zonin Shkurte, mi auru martesën e vajzës, e kam njërë ndër kolegët matë veçanta. Gjithashtu edhe Gresës ja uroj matë mirat, që dëshiron një femër, mi pas, njët, bashkëshërëci, një familje të shëndosh, të kërë një familje të mirë, tjetë e ljumëtur, dherë në fundë.
mirë, mirë shumë, edhe pse këto përcjelljet janë gjithmonë pakës si matë mërzitës në pakës, po shëshërë zotit për mirë, mirë, vajzat janë qëto për martesjen. Mesazh janë për Gresën, ja urej martesën, i dëshëroj këtë mirat e botës, qëshët pas zemën e mire, urej me shpirë që dhe jetë asaj tjetë ashtu si në është Gresa. Mja shkoj shumë mirë, gjithë shka që e kemi planifiku, normal nuk mundet me shku gjithmonë del diqka, se përshin shumë njerës, po më përgjithsi ka dalë shumë mirë, na jemi shumë të knashën, më safirë në thanë që janë shumë të knashën, që ajo është me rëndësi. Po na motrat jemi shumë të lidhëna, edhe realisht ka diqka që si kemi thonjë nga tjetërës, veqë në Gresës i urej gjithë shka të mirë njëtë, që shushtë edhe vetë, se i meriton të gjitha. Përveç dashurisë tonë, që është shumë e vlefshme, dhurat atyra mbetin sekret. Këshilla janë për Gresën si e martume, na dalim shumë herë folim, normal, për çdo problem, për çdo gëzim, për çdo të shka njët, edhe për martes shumë herë kom folim e to. Këshilla janë që kisha mi adha një ajap shpesh, për e pja ajap prap publikisht, është që gjithmonë më njës me shumë dashuri edhe për mbarë, për mirë, dhe me thonë qasja saj me qenë gjithmonë e mirë, me shumë dashuri në zemër, edhe shumë mirë kuptim, edhe normal, kure ke një njeri për kraqë që ka jo një njeri shumë të mirë, edhe që e dona shumë, kam i shku gjithë shka mirë. Gresë si oraj jetë gjatë dhe të lumë tërë bashkëshortore, onë si konat, kam i ofru gjithmonë bështetjen që asaj në vëjtër. Gresën unë kam edhe motër të vogël, edhe është pak mari, edhe gjithmonë e kom pasë edhe si shoqe. Për nështë edhe dalimin moshka që në shumë i vogël. Gjithat mirat për to, shumë dashni njët, ashtu si që është vetë. Ajo reflekton shumë pozitivitet edhe hari, ashtu e ka loftë edhe jetën. Bjen plët dashni. Në Gresën, kur kemi qenë me një uktim bashk, ka pa diçka që i ka përqyrë shumë, e qëtë ndërkohë ma vonë, se mja nuk më i me tregu, edhe tani bashk me Arbre, me Erzën edhe Agnesën, e kemi porosit, edhe i ka arë që qërë në kohë, edhe ja japim pak paradasmës. Është një orë shumë e bukur që e ka pa. Po e qëtë në Instagram, me siguri. Po, publikisht nuk kam diçka që me i thonë, po për krahjen dhe dashnin tonë si vla, kam e pas gjithë mund.
nuk e di, unë s'kom guzue me mendu ka jona me u mërzit, se gjitha to mi kesha, gjitha to dashamiret familjesime, edhe nuk do isha me i, nështë edhe me i bo me lot, se shumë pak mu ka dasht, me shpërthuju dhe me, sepse është knarësi në fakt, se fëmijët rritën, shkollohen, realizohen edhe duhet natyrisht, kjo është shumë e natyrshme me u martua, me kriju familje. Po prindje ka atë shqetësimin e vetë, dhe ka herë e të projmë na prind me këto shqetësimet, edhe e di unë që e të proj, po vazhdoj me e të pru, se s'kam ndryshë si. Kjo është shumë interesant, se Shkurtja është pak ma emocionale dhe merë zonat ma me shpirt, ndërsa unë jam pak ma i ftoftë këtu. Edhe gjithmonë unë i rrigoj të kësaj, më se merë me emocion, më se merë kështu, se e di se kjo lëndohet. Mi po kësaj ra dhe të i full, kësaj nuk më arru vetë vetën dhe unë, po më duket pak ma shumë emocionova sëtë. Dhe ishte një ndjenjë shumë interesante. Është një ndjenjë knasije kur të martohet vajza, por edhe ke një dhimbje duket si kur shkallë. Unë të tregoj vetëm një rast, kur hymë me gresën fillim, dhe unë gjatë valzimit i dhash për parësi vjerës gresës, e qita para meje. Por në atë moment më duket si kur ma mori, dhe iku gresa, shtë që pata pak emocione. Sa shumë mama në të shumë, se thamë vazhdo si kur të i tashë. Ndiqë rrugën e mamit dhe kryoj identitetin tamë. Sukseset nuk do të mungojnë. Shilla ime për gresën është me kënë me pas respekt për njërës, për familjen e burit, se tashë me gjitha te është ndryshe, është edhe pritja nga ona tynë është ndryshe, sepse kanë marrë një nuse. Edhe me respektu e dashunin për bashortin e saj, që shë kanë vazhdu dhe i tash, se kanë njohje të vjetë, në më thamë 10 vite njohje kanë. Me qenë mirë njohë se ndaj gjithë njerëzve që bajnë për te, edhe me kene respektuar, e dashtun, e mirë kuptushme, sepse unë për veti, nëna ime më ka eduku e mamë shuj kërë shkoj shaun, se natyrisht kemi pas tjera, ndë i herë kërë anë kësha, shush, bërë gru e mirë, bërë nëse e mirë, dhe më thonë, këto edhe unë dhe tja për cilë gresës, sepse, për së patë e mirë kuptim, jeta nuk është të gjo e amëllë. Vinë ka njerë edhe gjanat ka i herë pak të pakandshme, për njerë i du të mi kalu, sepse ishte dashunia e ime me Hajrushin dhe gjitha gjonat kaluheshin ma letë. Unë i uroj edhe gresës që me lullin të ketë mirë kuptim edhe dashuniat mësë ju mungoj respekti për një tjetërin, kjo është ajo. Propozimi jam ka qenë edhe më duket shkurtës, apo bashkë kemi bo, që gresat martohet me xhubletën shqiptare. Pra arsio se gjithë njësët veshin dalama, turke, në tonë të tonë, ose traditës të kombinume, por ne kemi pas dëshirë se vajza jonë të martohet me xhubletën shqiptare. E vetmja veshje që është regjistruar në UNESCO, që ka traditë mbi 2000 vjeçare. Ju faleminderit shumë që keni ardhur sonte në natën e vajzërisë sime. E dim që çdo vajzë ndron këtë natë që ta vesh fustanin e bardhë, edhe pse unë tamam zyrtarisht do ta vesh shtunën, po dhe sot deshta. Unë sot edhe të shtunën do ta kurorëzoj dashurinë time 10 vjeçare me personin e zemrës. Edhe kisha dash këtë ndjenjë me Lulzim Ibrahimin, këtë ndjenjë do t'ja kisha dëshiru çdo femrën botë, që tjetë maj lumtura. Faleminderit.